Plumbat e gjunjëzuan për gjithnjë njeriun energjik, të qeshur dhe guxim dashës, e larguan nga kjo tokë infektuar. Mafia goditi ato në zemër të Tiranës, në mes të ditës, në zonën e ish bloku duke sfiduar hapur shtetin. Artan Santo ishte më shumë se një biznesmen, më shumë se një bankier i zotje i suksesshëm, më shumë se një artist, më shumë se një bashkëpronar mediash. Ai ishte një nga ne. Vrasja e Artan Santos ka tronditur këdo dhe ka vënë në pikpyetje sigurinë e fëmijëve tanë në këtë vend që e ka emrin Shqipëri dhe që ne aq shumë e duam. Na ndiqni të hënën në emisionin Njerëz në Fokus në orën 20, një emision nga Ola Bruko.